jeni me 21 gradë, tani është koha që të zhvillojmë bisedën qendrore, që në fillim ju treguam se kemi kardiologun e njohur, tashmë që të gjithë e njihni, vjen nga Maqedonia e Veriut, nga Kërçova më sakt, po jeton dhe vepron në Lucern të Zvicrës, drejton klinikën Cardio Center Lucern. Unë e kom ftu sot me një arsye shumë të rëndësishme edhe serioze, sepse me zemrën nuk i kom punë të mirë, doktor. Mirëserdhët. Faleminderit ju e të dyve për ftesën. Unë nuk e dija që jam në rolin e tamam shëruzit sonë të bani. Edhe Loriku, edhe unë si jemi hiq mirë me zemrën, për radio kemi ftu. Filloj me ty dhe pasane vazhëm. Loriku me zemrën, unë me zemrën. Po. Ok, po super. Unë e shof që puna në Kosovë mu nuk më pakot dhe më shtuat dhe kjo është lajmi mirë. Po në është si pasirë, da me njerë. Po nuk e kemi kështu ndo një ato që regulimet, ne e kemi punë me dashuri i keqë. E që aty mos... Që aty zdia jam specialistë, një mund tiri dhe ma specialista matë forë që unë të dyri. Po dashuria të qënë të kardiologu? Po shive, kjo punë e zemrës është shumë interesante, sepse ka ndë njëherë ndoshta janë diagnoza edhe ma serioze për pacient, mi po kur bëhet fjalë për zemrën, atëherë mbaron në racionalitet edhe fillon iracionaliteti. Kjo neve na bën shumë punë, sepse njërzit zemrën me dëvërtete marën shumë afer zemrës. Po, fillimisht njëherë, doktore, je në pushime në Maqedonië dhe në Kosovë po shëtit. Ku po të pëlqenë më shumë? Në Zvicër ose në Maqedonië në Kosovë? Se gjithë zakonisht i pyesim gjithë, a ma mirë këto, atje... Edhe sa ki me najtë e kur ki me shku. Unë largon për fatë këtë që edhe një atë 8 ditë. Shive, gjdo vend të cilin une, që këta e të trej që i përmende, ka të mire në vete. Të fillojmë dësha për Zvicrën, Zvicra është një vend te për i mirë, te për i regull, është vendi për kokën, të më thënë vendi për racionalen. Nuk është vendi për iracionale, nuk e kja të ngrohtësinë emocionale që e përjeton këtu qoftë. Unë nuk bëshë më dalim fakt ma që një edhe Kosovë, një jemi një. Edhe kjo Kosova, Maqedonia, Prishtina, Kërçova, Tetova, Shkupi, Mitrovicë, mësë harrojmë shëtë si që të cekë që së... Kumanova. A Gjakovën tash më harrojmë, doktor. A Gjakova, të më thënë, këta janë vendet e medvërtit e shpirtit, e zemënës, këtu është ajo, këtu e njënat ngrohtin emocionale, edhe unë jam fort i lumtur që kam mundësin që të lundroj me këtu dy botrave të ndryshme, si që është Zvicra, ku e kam vend për punë dhe shumë për racionalitet, edhe Kosovën, ku mund t'jeme dhe më shumë njëri me zemër dhe ku mund të ta marat dozën e emocionove që mungon ndoshtë në Zvicër. Njëra tjetra të plotsojnë, do me thënë, smundesh. Po, doktor, ke pacientë të ndryshëm atje në Zvicër, të vinë pacientë të ndryshëm. A mendonë se shqiptarët, si popull, ne jemi më të prekur nga smundjet e zemrës, krasuar me shtetet tona tjera fqinje, ose me Zvicranët? A i marim shumë pun të afër zemrës, ne? Jo, për kjo s'ka të bëj me afa, se i marrin për në afërzemës, kjo ka të bëj me një sens shumë të thjeshtë. Dilën Prishtin, edhe shifi ata kafe, një në masjetë dhe restorantet, edhe veç numëroj se sa njërës pinë duhan. Që këtu në studio me pyjtë kushe pinë duhanin, jam i sigur që ka më që disa duar. Kur kusha? Një dzerë për ju. Jo, po, kjo është, edhe është me dëvërtet e keqe që përshamu në Zvicër, pacientët më tri që i kam unë janë pacient nga Balkani. Është tragedi që një njëri një mashko 34-35 vjeqartë kjeti infarkt. E kjo nëdhë veç të Balkanistë në Zvicër. Të Zvicrant ti nuk do gjesh sepse të ata përshamu kjo punë duhanit është shumë ma pak e theksuar se këtu. Këtu gati gjdo mashko kam dinjen se është duhanëgji. Edhe kjo më duke të shkaku kryesor që pacientët shqiptar janë matë prekur nga problemet e zemrës e pacientët zvicëran. Loriku, nuk e pi duhanin, po prap nuk e kemi mirë me zemrë të shka. Dhe gove, Lorik, shakë e halin ti, se që tri herëset se i kalin. Po më thonë që, po më thonë, po më ndjelin që unë jam i dashurume dhe kam probleme me zemrë. Okej, super, po kjo... Kjo, kërë i dashëruës, dhëtë me pasë problemë, dhëtë të më batërë dhe në portë të zemra. Po pi dhemë zemra, po nuk po më dhemë zemra. Po më dhemë zemra, dhemë zemra. Dhemë. Do më thonë, për shemu, kur
nuk jo gjithçka te zemra dhem. Po për shkak kur është një arterie mbyllur, edhe atëher kur mbyllet akut ajo është quhet infarkt i zemrës, ajo natyrisht që dhem. Po ka shumë situata tjera ku zemra nuk dhem. Jo çdo strukturë e zemrës dhem, por muskulatura e zemrës ku nuk ka gjak, për shembull, ajo dhem. Mi po ka dhe një smundje tjetër interesante që ndërlidhet me këta emocionet. Gjatë vakët është mendu që sidomos femnat, sidomos mas menopauzës, ka një sindrom i cili quhet Takotsubo, mjekësisht e kështu anglisht mund e përkthehet shpesh si broken heart syndrome. Mm-hmm. Edhe kjo broken heart... Zemrës së thyer. Po. E kjo është, po ishte interesante, nuk është për lamedinës e kjo ndodhë mas menopauzë, dhe më thënë... Edhe pak. Kjeko. Mirë po, kjo e imiton infarktin e zemrës. Edhe shumë një diçka interesante, sepse pacientja vjen, prezentohet si infarkt, artiret i ka mira, në zemrë shifë që vuan në atë moment, mirë po pas do javësh, si në jetën e vërtet, pas do javësh që qetësohet puna edhe harrohen problemet e zemrës, edhe kjo zemrë broken heart syndrome rregullohet prap, edhe ajo pacientja është pasaj prap normale, mirë po kjo mund t'i përsëritet, si një jetë normale prap, dhe më thënë mund edhe një jetë normale t'i ndoshta, e ke pasur në një zemrë e thyrë, nuk e di. Besoj se në të kushtë të ketë shpëtuar nga zemrë e thyrë. Jo, zemra thyrë, sidomos kjo zemra e thyrë në kardiologi, nga kjo shpëtohet, ka vdekshmëri shumë të ullët, e kjo nga zemra e thyrë emocionale, dhe nga kjo shpëtohet, se njëri u mësohet me gjithçka, edhe me vuajtje. Mësohemi që ka me bo. Po, si përfundim, se vazhdimisht po flasim për dashurinë, se zemra mu më asocion dashuri. Kur i vizatojmë ato zemra, dashuria është. Po, edhe e ke pasi e vizatojmë zemrën, kështu e vizatojmë, po. Nuk është forma zemrës ajo. Jo, nuk është. Zemra ka forma një dushi. Pse vizatojmë doktor ashtu zemrën e? E qatë nuk e di, qatë e përgjim këti, sepse zemrën e vizatojmë ashtu. Po. Për, ndoshta, ajo zemra që vizatojmë ashtu ka një farë simetrie, edhe ndoshta kjo është ajo dëshira jonë për tjenë simetrik, harmoni, simbolizon një mënyrë atë, se dy pjesët janë të njëtë të barabarta, kurse zemra nuk është as pak objekt simetrik, po shumë asimetrik. Si përfundim, a buron dashuria prej zemre? Ta hongë shë zemrë, kujtë me zemrë. Jo, nuk buron nga zemrë, nuk buron dashuria nga zemrë, mi po zdi, unë nuk e di edhe pse zemrë ka marrë këtë rol të rëndësishëm dhe dashuria. Ske zemrë, i thoi, do të një njëri është i ftovë, ta hongë shë zemrë, nëse do shumë dikush dikan. Edhe interesant është që edhe në gjuhë tjera, kjo, do më thë, nuk është vetëm të një gjuhë në Shqipë, për shemull, edhe në anglisht, edhe në gjemanisht, ajo kanga e vjetër, you are my heart, you are my soul, do më thënë, ta mamë kështu asocimi është shumë interesant, mi po nuk e di prej kur ka ardhë kjo punë. Si themi ti e veshka ime, po ti e zemra ime, për shemull. Po ndoshta mund tjetë shumë e vjetër edhe njerëzit e kanë dëgjuar se zemra pompon edhe kanë ditur se është. Si organi më kryesor, ndoshta. Është organi vetëm që digjohet, fa jo organi vetëm, se tash një gastroenterolog në atë kritikon, se dhe zora në digjohet, mi po zhurë me zorës është jo shumë e mirë, kurse kjo zhurë me zemrës e ka dhe, po është edhe ajo e ka këtë simetrinë e vetët, tëk, të që interesant. Interesant, dhe në tregove pak për pacientët, se ku që vinë më shumë për trajtim, në spital, po kush e ka zemrën më të fort? Se kjo nuk do me thonë sepse se mure dikush më shpejt se ka zemrën e fort në shqiptarët ose zvistranët? Edhe kush e ka kokën më të fort? Tash kokën zdi se unë s'jam në relok, ama zemrën më të them... Ani kokën kështu për kur vina aty ti shef se shka po folin. Jo, shumë interesant se nuk besoj që kjo është çështje nacionaliteti, por çështje karakteri. Unë për shembull kam raste të vështira kur bëjnë një intervenim shumë të vështirë, edhe ka shembull pacient që durojnë ekstrem shumë. U bi tensioni 40 i nalti ose 35, ata ende janë kështu tamam stoike dhe qëndrojnë. Ka pacient që një gjilpan e vogël, edhe ai ka krejt spitalin. E tash sidomos pacientët është shumë interesant, unë kisha një çift nga Maqedonia, edhe të dy u duhet të bëj koronografi. Gruja duron të ekstrem shumë, do më thaj s'kisha s'pak problem. Ky burri që duket shtu në fizik shumë i fort, hajtë më thara gjitpanën e vogël, kërën e pa, veç aty është dash me përdor dozat lartë të sedacionit me fletë,
sepse ai nuk mund të ta përballoj. Domethënë, ndonjëherë dhe fizika nuk ta reflekton atë që është me të vërtetë se sa është dikush i fortë. Po kjo nacionaliteti këtu luaj shumë rol sepse shembull ne jemi njerëz pak më emocional, edhe atë ndjenjën tonë e shprehim pak më shumë. Zvicrant janë njerëz shumë më të rezervuar se ne, kështu në përgjithësi, edhe ata nuk i shprehin ndonjëherë ndjenjat e tyre, qoftë lumturin, qoftë edhe dhimbjen ose krizën e tyre momentare që e prjetojnë. Po kjo au ndihmon, a është në favor të tyre apo në disfavor në fakt? Në favor të mjekut, se të unë pacientët janë... Të qeko? Po, edhe të më thonë, ata, është, për mu është mirë ku pacientët është i qetë edhe kooperativ. E nuk është mirë kur është emocional dhe ju kooperativ. Doktor, cilat e në ushqime që nuk ju sugjeron fare pacientëve ose pacientëve potencial nëse i konsumojnë ato? Tash do të më menu çka kam hunger për dalk, edhe kur menuj atë. Po mirë, këto që i kemi ne, kemi yndyrën, brumrat, i kemi të shumta, mishin, kemi qejf, kështu në thëngjill ti fërgojmë. Po, kuzhina jonë tradicionale është për zemrën katastrofë. Por, ne, për fat të mirë, shembull, nuk është kjo një liqë totalitar, ku që shembull duhet ose ta bësh, ose mos e bosh hiq. Unë mendoj se është shumë e rëndësishme që të gjindet doza e duhur. Ka një Paracelsus, ka qenë një mjek para 600 viteve, më duket në Zvicër, a e ka thonë një fjalë shumë të rëndësishme, nur di dozis, macht das Gift. Vetëm doza e definon zerin, as i thonë, gift është poison në anglisht, i thonë... Helmin, po, vetëm doza e definon helmin. Do më thonë, edhe të ushqimi, vetëm doza e definon helmin. Dhe disa përshamu ti, njëherë njavët ha një stek të mirë, edhe ndoshta han pite, kurse tjera ditë jetë tamam i disiplinu, kjo është okej. Po në rrasë e gjithdo ditë tri herë i han të ushqime që i kemi ne, atër naturisht kjo është problematike. Sa herë njavët në lejot? Pite, të konsumë. Fli, për flin të flasim. Po, pitja, flia, brumrat. Shive, karbohidratet janë problematik, edhe flia është plot karbohidratet dhe prop me indyra. Po, shumë e shishme për doktor, që ka të bërë. E di që është... Duhet bësh kompromisin. Po, unë besoj se edhe unë të gjohër dhe pacientve të mi u them, mos u boni taliban ushqimor. Se nuk mund është ti, se kjo është edhe shumë e rëndësishme se kur ka jetuar dikush deri 60 vjet, me atë kuzhinë që ashtu është ushqirë, është vështirë tani t'ja ndryosh atë totalisht kulturën e vete ushqimore, sepse i merë dhe kualitet në jetës. Unë besoj se edhe kjo është e rëndësishme. Po, një mënyrë gjinde dhe doza e duhur, edhe ndoshta marrja ushqimit kompenzohet me bërje sport, për t'i djegur ata karbohidratët, atëherë prapë balanson disi. Kështu që nuk jam këfendi këty në rregullat strikte që thotë boket. Se me pa ato, pas një stenti që implanton pacienti, ai do të me ndryshu jetën e vete totalisht. E kjo është shumë e vështirë të realizohet, sidomos të realizohet në aspektin e afatgjatë. Sa i pacient pastaj frustrohet edhe i kthehet edhe duhanit, edhe pitës, edhe gjithë seneve të këqija. E kemi një shprehje në shqiptarët, njëherë jetohet. Shumë shprehje mirë për disa gjëra, po. Për ushqime njëherë jetohet. E për punë zemrës nuk e di. Po njëherë jetohet se zemra me vërtet, shive, në profesionin tim... E kur e thojmë këtë, ta ngushëllojmë veten, hajtë se njëherë jetohet edhe. Jo, ma shumë e vërtet, në fakt, edhe unë e përkrah, më pëlqen kjo thonje, sepse shamë në profesionin tim e kupton shpesh herë se jeta ka fund. Edhe se ajo konvertimi prej i gjallë në i vdekur mund të ndodhi ekstrem shpet. Edhe kështu që ndo një herë, unë mendoj që ne nuk jam përkrah si asaj që t'jemi edhe aq totalitar ndajvit vetës tonë, vetëm për hirë të asaj që qitojmë ma gjatë. Ndoshta t'jetosh disa vite më pak, por me kualitet mirë t'jetës e i knaqër, ja vlen më shumë se sa të bosh 150 vjetë, e nuk e pasur asë një herë qef njëtë. Sepse nuk besoj se edhe kjo është pjesë në këtë barazimin do të meshti edhe kualitet në jetës. Edhe kështu që jam kundër rregullave strikte, po të gjindet e një farë kompromisi i cili i kënaqë të dy anët. Edhe këtë pjesën e kënaqësis me ushqimin, po edhe këtë pjesën që mos t'jesh totalisht tani i pa rregullt dhe duke bërë gjithë shka të keqe që mund të bësh. Doktor, e lavdove shumë Zvicrën, qysh në fillim kësaj bisede, i tha disa fjalë që gjitha ta që po mendojnë të shkojnë tikin të alën vendin, do thonë,
Ja, e tha dhe doktori, kështu që nuk po them ta thuash të kundërt, se ne e dim se si funksionon Zvicra. E dim se si funksionon ora, sahati i Zvicrës, edhe është shembull edhe kur flasim, po punon si sahati i Zvicrës thon. Kështu që ma merr mendja se gjërat shkojnë në rregull e në vi. Mund të ishe ky doktori që je sot, nëse do të jetojë gjithkohon Maqedoninë, Kosovë. A mund ta relativoj këtë punë e Zvicrës pak? Si të duash. Do më thonë, Zvicra është shtet jashtëzakonisht i mirë, s'ka fjalë. Mi po është shtet ku me të vërtet jashtëzakonisht shumë punohet. Të mitat. Jo, tash, me arti me, o shpesa që ju më vizitoni edhe në Zvicrë njëherë, e tash ti vjen nora 10, pa para lajmëru, tonën no. nora 10, edhe tash shkoj vizitoj doktor Florimin. Unë s'kam edhe me dash, s'kam shans, tash unë dalë prej salet, dalë në kafe me ty, sepse unë jam aq i planifiku, ndo njëherë mu dita më shkon, prej, filloj me punë orën 7, punoj diri në orën 8-9, të më dhënë bi 12 orë, pa ndalë me një pauzë do 70-15 minutash. Kjo po ashtu është Zvicra. Edhe tash në lidhemi dhe me pjesën e dytë, si mund bësh i suksesshëm Zvicër me punë. Unë vinë nga një familje relativisht në rëndom të gurbeqarësh, edhe për mua, çdo shans që më është dhënë në Zvicër, unë e kam shfrytzuar. Me shumë mund, me shumë punë, me shumë angazhim, sepse kam qenë një mënyrë crazy për të bërë karrierë. Mm-hmm. Mund të e them këtu publikisht që me të vërtetë gjithçka tjetër... Fokusun në... Unë kam qenë i fokusun karrierë dhe gjithçka tjetër unë e kam lënë anash për të bërë karrierë. Edhe atëherë bën karrierë. Sepse në Zvicër, në kundërshtim ndoshta me vendin tonë, ose me vendet tona, ku në rast se ti bën gjithçka, nuk është e garantuar që të bësh karrierë, edhe që të përparosh, në Zvicër sistemi është fair. Edhe më thonë, një sistem fair, ti ke mundësi të avansosh, sepse sistemi ty nuk të persekuton për mbiemnin, për fejen, për sen dhe tjera. Për këtë Zvicër është shembull. Mi posaj, për këtë kualitetit jetës, edhe punës që e bëjmë atje, puna është me të vërtet tepër e rëndësishme, edhe unë kam qenë në Angli, për shkak 3 vjet kam qenë në Oxford, Anglia edhe Oxfordi ishin larg Zvicrës sa i përket punës. Veç një anekdotë e shkurtër na se guxoj kur mrrina unë aqen në Oxford. Për anekdota gjysmore. Kur mrrina në Oxford, ai profesori që më kishte marrë mua, tha ti tha deri kur të fillosh shkencën tënde, ta bësh këtu, tha duhet të bësh një përmbledhje, një punim, përmbledhje punime shqera. Të shkruash një punim që ti je që të kesh diçka për të bërë. Edhe në Zvicër kur të thotë ty Shumë i thonë unë një asistenti kështu, ai do të ta bojmë brenda ditve. Jo brenda jave, sigurisht jo brenda muajve. Edhe ky, unë sa kam filluar këtu në Angli, tash do të dëftohem pak se jam i zotë edhe punoj mirë, edhe unë të njëjtin punim për një ditë e kryva. Edhe ishte ora 11, edhe unë isha ende duke shkruar, vetëm duke i referenca ti plotësuj, edhe punimi ishte gati. Ai profesori erdhë për të bërë një rast akut në mesnatë dhe pa që dritat janë ndezura. Edhe erdhë e hapi, tha, çka bën ti këtu? Thash punoj që thash e përfundoj punimin. Tha ti tha je crazy, tha sa kem rrinë Angli dhe do në menjëherë bësh punim, mba mbyllë e laptopin, tha hajte në shtëpi. Kështu tha nuk punohet këtu. Do më dhona që shefi ti në kuaron, të thoshte mos puno tepër, sepse nuk është shëndechme. Edhe në ora gjatë, shdo herë... Sa shefat mirë që në këtë atë anglesë. Po në Zvicër kjo kur nuk ndodhë. Në shumë më ndodhë se Zvicër ne jemi crazy për punën. Laptopin. Puno. Po ne jemi crazy për punën. Zvicër është me vërtetë dhe këtë ta konfirmon çdo gurbeqar, çdo njëri që qoftë një punë e thjesht, qoftë një punë e avancume, Zvicër është vend ku me vërtetë punohet, unë kisha thënë më shumë se në Zvicër nuk punohet në asnjë vend në Evropë. Se vendet aziatike nuk i di, ndoshta që është edhe më crazy. Japonia për shembull është po ashtu, e dim që është shumë crazy për punë. Ashtu thon, po. Po Zvicra është shumë më afër Japonisë, shumë më larg në krahasim për shembull Anglinë edhe ndoshta Suedinë që janë te për shembull Suedi tregojnë, më ka treguar mjek, kur i vjen ora 4, është u bë rastin, i hek dorzat, vjen tjetri i vazhdon. Ky largohet shkon në shtëpi, se u bë ora 4, atë që ka orarin. Në Zvicër çfarë me lanun pacientin ashtu që kanë filluar. Nëse zgjat deri në ora 9, deri në ora 9 të bën dhe kryen rastin ton. Është tjetër mentalitet. Sa është operacioni me i gjatë që ke kryer? Me qënë se e përmende këtë orarin? Po, 7 ore gjys. 7 ore gjys, pa ndërprerje. Po. Ata artirit... Lodhët doktori, ka nevoj për ushqim, ushqehet, 7 ore gjys? Ushqim jo, po për pi. Po, për pi. Këta intervenimet, këta në parashikushme që zgjasin as gjatë, se janë, për shembull, artire që janë të mbyllura motin, që 20-30 artire ka të mbyllura, që ka qenë gjithë kohën e mbyllur, edhe shembull ajo arterie për ta hapur duhet shpeshherë më shumë kohë, edhe për këtë unë çdo herë këta intervenime i bëj me një mjek
që është po ashtu i mirë, edhe ne shpesh herë gjatë intervenimit, bile ka një fotografi në Instagram, ku ne pa ditur i kemi kryqëzuar durët, sepse dy punojnë, edhe do më thonë, ne shpesh e ndrohemi, unë më bëjë një sen, dalë nënë e dyta, i vazhdojnë, pasaj shamu në largohen për një telefonat, kthejmë, a i ka vazhdojnë me punën, kështu, kur punon në ekip, nuk i vrenë ata 7 ore gjysë. Me bo veç vetë një person, s'ke shansë koncentruar shumë 7 ore gjysë, sepse dikur lodhesh, duhet bësh një pauzë, dhe të duhen ata dy palë sy tjera që vrenë edhe që poshtu interpretojnë situatën. Është zemra njeriu, që është i delikatë, vërtet. A është ky rasti më i veçantë që e keni trajtuar si mjek në karrierë, apo ka ndonjë rast tjetër me cilin do të ndash me ne? Rasti për mua më fascinuos ka qenë një rast ku një pacient ka ardhur me infarkt i reanimuar, por jo i reanimuar edhe prapi kthyer, po ky ishte reanimuar edhe në vazhdim reanimimi. Domethënë ky ishte gati gjysmore pa cirkulacion të vetëm. Domethënë vetëm i reanimuar. Edhe gjithë mjekët aty përreth që ishin thanë mos e shtin në sallë se ky do vdesi. Po kjo është një iracionale, disi e ndjeva që ky nashta ka shpresë. Edhe unë jam njëri që jam ekstrem pro-life, të më thënë për jetën, sepse di që kur e thuti jo në atë moment edhe jo edhe i vdes. Po thash e shofat njëri në kështu i ri 57 vjetë, thash e provojmë. Edhe ai njëri u përjetoj, mbjetoj, edhe është tani shumë mirë. Kish, ai pasaj vërtu, e këmi bo këtë ras publik, e këmi bo një film vogël dokumentar, edhe për shkak ky ishte një arkitekt i cili kishtë ndërtuar një stadium të rëndësishëm, ice hockey në Cuk, edhe ky kishte kompaninë e vetë, tash ky e shiti kompaninë, bleu një Harley, edhe filloi me luajtje tenis. Tash ky nuk punon më, vetëm jeton, edhe zemrën e kanë fakt fort mirë, edhe pse gjithat reanimim totalisht koha e reanimimit deri kur filloi prap cirkulacioni ishte 50 minuta. Kjo është fenomenale në botën e mjekësisë, 50 minuta i reanimuar pa ndërprerje, edhe të vozisish pasaj Harley edhe të lojsh tenis, kjo është fenomenal. Edhe ky ka qenë për mua rasti më i veçantë, edhe çdo herë kur bien kriz, kur kam shembull situatë ku me të vërtetë mendoj që kam me humb pacientin, mua më kujtohet ai, them në rase ai meti gjallë François, edhe ky kam me gjallë shpesh që ndihmon. Falju, sa bukur është ndjenja e bukur kur e bëni një gjë të tillë edhe riktheheni dikë në jetë. Është shumë ndjenjë mirë, edhe është disi të vjen si kur jenë një andrë, do më thonë ti thu, zhjubë edhe nga kjo andrë, e shka është. Po kjo është diçka që aqe ty të mundësohet, sepse i ke dhe kushtet. Do më thonë, ai spitali ku jam unë, në rase shefat atë salë në operacionet, ajo është e stërmbushur me materialet ndryshme. Do më thonë, në rase krasujshë, unë me salë që i shofë në vendet tjera, edhe këtu, ka ndryshim të mathë. Sepse ti, aqe unë kam gjdo material që ti mund të dëshirosh, gjdo pom që eksiston në botë, gjdo balon i vogël i mas të telë, gjerat, nuk të mungon asgjë. Edhe kjo është, unë u them shpesh herë të rive që punojnë në repartin tim, që shifni se sa privilegju jemi, pra unë kanë i rast kur bojë këtu në Kosovë, kur këthejmë, thomë, a di shka së kam përjetua që këtë telë mungon të, po ne kena këtu, po thomë, këtu i ke, po aqe si kam. Doktora, ka njës të vinë pacientë të ri për trajtim, ka njës mundit e zemrës të i prekin mushat më të reja duke kaluar kështu kohat, themi, edhe që farë ndikon në këtë? Po, si që thash... Për duhanin e përmendat, keqë ushqyë e shmëria? Oshtë sigurisht edhe stili jetës ka ndryshuar. Tani, oshtë shumë fenomenale që njërzit një pjesë e madhe për fatë të popullatës tonë ka një stil tjetës i cilë është me vërtet jo i shëndetshëm. Kuptimin që nuk merrem me sport, ushqimin siç e cekëm nuk është i mirë, ndonjëherë shembull duhani ndihmon për ta vërë kapakun ose për ta shpejtësuar këtë procesin, në një mënyrë ka edhe një farë ignorancë ndaj shëndetësisë së vetes, sepse ti kur e vren një çrregullim me trupin tënd, ndoshta ke mundësi që një javë, një muaj më herët kërkosh ndihmën ose të kërkosh sqarim, po njerëzit e injorojnë, vetëm janë shkalojnë dhe pastaj ndodhin katastrofa. Edhe ndodh kjo dhe për fat keq ndodh edhe te tri. Do të thonë edhe te pacientat e ri, më mendoj te gjeneratat e reja kanë nisë të shfaqen smundjet e zemrës. Po, flasim këtu jo tash për gjeneratë 20 vjeçare. Po për njerëzit që janë shamu 35 deri 45, 50 vjet, te ata pacient ndodh për fat keq që edhe ata të kenë probleme. Po,
Por në lërik në shtetish. Jo, unë po mendoja doktorin, kemi biseduar në emisionin Bon Bon, muaj në gusht duhet këtë qenë, atëherë kur gazeta Blik e vuri thirrjen po në Ballin, në gjuhën shqipe, ju lutëm vaksinohuni. Besoj e kemi po ja na sjell regjia. Gjë e këndshme tash është një gazetë e madhe zvicrane që të shkruan në gjuhën shqipe, po nënën tjetër e rond. Ke qenë shumë i zëshëm në emisionin që e kemi bo. Në fakt pak edhe është kritikuar doktori pas kësaj. Po. Po më kanë kritikuar shumë. Unë për mu më lehtë, edhe unë jam fort i vetëdijshëm se çfar sinjali unë përcjell me diçka të tillë. Nuk jam, domethënë, menoj që mirë po, unë e konsideroj detyrë temen që njerëzve, pacientëve edhe bashkëdhjetarëve tanë në një mënyrë tua kur i shoh se janë në rrezik me jetë, aty ne tua bëj me di, edhe në rase kjo më kushton mua reputacion ose më dëmton për diçka është në rregull, sepse në rase edhe një jetë shpëtohet me këtë punë, po. Atëherë ja ka vlerë. Unë kisha një çift kërçovar pacientësh, të dy prafërsisht 70 vjeçar, edhe ju luta të dyve vitin e kaluar në maj se jam pacient mi, ishen pacient mi të regull për gjatë kohë, dhe thashtë, ju lutëm vaksinoni. Kjo ka qenë atëherë, pashtu kjo kohë e vaksinimit, edhe për fat të keq, asë njani, asë tjetër nuk u vaksinu, të dy zu Covid i vjetë, gruja vdiqë, burri mbjetoj me pasoja. Edhe kjo më dhe mu shumë, se unë mënyrë, u mundova të t'i shpëtoj, se dija që çka ka me ndodhë, edhe nuk ndodhë. Tani, vakcina për fat të keq nuk u tregua aq efektive që ta eliminoj virusin. Më thënë, virusi është ende këtu. Mi po u tregua efektive... Ja, tani kemi më shumë raste në Kosovë. Po, unë besoj se virusi e ka ndërru edhe formën e vete edhe virulencën e vete. Kështu që nuk besoj që jemi këtë verë në situatën që ishim verën e kaluar, sepse në rase kujtoni, verën e kaluar në këtë kohë veç ishin njërës të vdekur në për shpitalet e ndryshme, kurse tani nuk e kemi atë sinjal. Nuk i kemi, po. Kështu që unë besoj që duhet i ruem këta moshat e shtyera, pacientët me faktor rreziku, mi po virusi, mo Covidi e ka ndruar formën e vetë dhe nuk besoj që do jetë problemi njëtë si që ka qenë para një viti. Më tonë se vaksinimi vazhdon të ngjelet problem, jemi shumë largë imunitetit kolektiv në fakt, në Maqedoni nëse zgabojnë përqindja e të vakcinuarve me dy doza që konsiderohet tani për tani vaksinimi plot, është diku 28%. Në Kosovë ka filluar me dozën e tretë tani. Ka filluar edhe në Maqedoni, po llogaritet e vaksinimi plot i popullsisë me dy doza është diku 47-48%. Është shumë larg imunitetit kolektiv. Absolutisht. Është mi po pati shumë infektime të njerëzve. Ndoshta ka ndihmuar edhe ajo të krijojë një imunitet natyral. Po, edhe si për shembull ne në Zvicër bënim teste jashtëzakonisht shumë. Këtu nuk u bën sigurisht aq shumë testa që duheshin të bëhen, bile njerëz disa herë kishin Covid dhe nuk tregonin, sepse edhe kjo ishte. Kështu që unë shpresoj që ky Covidi më do mbesi një farë. Ky do mbesi me ne, nuk largohet. Do jetë një virus, do vinë vaksinat e reja të modifikuar, mirë po e ka humbur atë tmerrin që e kishte para 2 viteve dhe para 1 viti. Për këtë jam fort i bindur. Mos thuaj kështu se pastaj do lirohemi edhe më shumë. Jam virolog, as mua ka ashtu. Ashtu po i respektojmë protokollin. Ashtu ashtu si popullsi jemi pak jo shumë të kujdesshëm edhe nëse kur na thonë mjekët kështu ne lirohemi edhe më shumë, ndoshta edhe nuk jemi të kujdesshëm me distance, me ato... Po, si jemi bene popull distancës, po, është shumë vështirë edhe për mu është shumë... Pa u përshëndetur për dore. Unë përshëndetur në atë kohën... E pa u përqafuar, si ja bëjmë? Kjo është akoma më kesë për çështjen e virusit. Në kohën kur ishte shumë pandemia, unë rezistoj që shumë t'i vizitoj prindit e mi, me po adi sa mundon të kjo mu, që s'mundja me t'i vizitoj se prindit, kam afer 20 minuta, edhe kjo mu më shkatron të emocionalisht, mos me vizitu prindit e mi. Kështu që, edhe unë e kuptoj që situata është e tillë, mi po është e vështirë për ne se jemi popull që e du ma afërsin emocionalitetin, kjo është. Doktor, që ta përmbyllim bisedën vetë, po dua të flasim pak për shqiptarët në Mërgim, veçanërisht në Zvicër. Ne në Kosovë, tani ne jemi të hapur të diskutojmë komplet çiltër, ne në Kosovë ju themi shaci. Është, besoj sigur se është fjala, ashtu edhe me dashuri. E përdorim edhe auslandera. E ajo, më keq pak, s'po më pëlqeka. Auslandera atje, si u thonë jeni të huaj, do shtë ata që e naturalizuar në regull. Po edhe kur vinë këtu auslandera,
si ndjeheni ju që jeni jashtë? Pa ju nuk mundemi asësi, dëshirojme me zi presim që të vini. Jo, për Zvicër iftoi pak, doktori se i tha shumë punë atje, duket ka ndryshuar mendje. Si komenton në këtë aspekt? Ta respektojmë njëri tjetrin pra? Unë besoj, për këtë aspekt, ne duhet jemi shumë më unifikues e shumë më pak përçarës. Mu nuk më pëlqen shembull ky dallimi, mu më pengon edhe dallimi shqiptar i Kosovës, shqiptar i Maqedonisë, Shqipërisë. Më pengon dallimi shqiptar që jeton jashtë, shqiptar që jeton këtu. Come on. Ne unë besoj se këtu duhet jemi shumë unifikues, se kjo temë është as pak e rëndësishme. Edhe besoj që ne duhet të zhvillojmë ndoshta pak një tolerancë më të madhe edhe me kësi, për shembull, shqiptari që vjen nga jashtë këtu, edhe që në aeroport fillon të shaj, edhe ai duhet ta korrigjojë pak veten, sepse ai e din që nuk, që ai me vetë dije ka prerë biletën për Prishtinë edhe ajo për në ku diun New York. Më thanë vjen Prishtinë. Kur u thoi për në Ballkan, prej në aeroplan kur hyp, e vnoj modusin Ballkan. Edhe këtu janë qill. Këtu send vonuën ndoshta pak më shumë, okay, në rregull është se ata nuk janë në një fal biznesmenat më dhe u mungon çdo minutë e jetës tyre. E kurse këta njerëz këtu do të tregojnë pak tolerancë ndaj auslandirëve ndaj shacive, sepse shacit janë të tillë, ata janë shpeshherë janë rritë ndryshe, kanë sistem pas, tjetër jetese. Sistem tjetër jetese. Kështu do të, por këtu ne kur takojmë me njëri tjetrin do ta kërkojmë më shumë çka na bashkon e më pak çka na përçon. Sepse kjo nuk na çon matu që asë njërin asë jirve. E sa i përkit shqiptarve në Zvicër, unë jam fort i sigurt, shqiptarë në Zvicër janë faktor super i rëndësishëm për biznes, për mjekësi, për ndërtimtari, për shumë sende. Do më thënë, kush i ka për krahës shqiptarët në Zvicër, fiton. Qofta e shqiptar apo zvicëran. Ata mot, i nemi aqe me numër aqë të madhë, një populat aqë, si them, e ambicionuar, e popullat e shtypër e cila tari shef lirinë që mund të përparoj, me numër jashtëzakonisht mas shife, shamu në sport, ekipa në futbolit e Zvicër gjatë ko, kishë 5-6 shqiptarë në përfaqësuesin e parë. Shife shamu në lëmi qira, shife edhe mjekësi, jo vetëm Florimi, por ne kemi disa mjekë të rëndësishëm që janë pozita shumë të forta atje, edhe kështu që unë besoj se shqiptarët janë faktor shumë i rëndësishëm, edhe Kosovës dhe Maqedonisë i bëjnë mirë shqiptarët e Zvicrës, të folim tash vetëm për Zvicrën, sepse ata ne mund t'i përdorim për shumë sende, vetëm se kur të shihemi me njëri tjetrin do t'a kërkojmë, siç e thash më herët, çka na bashkon, si mund djejmë një pikë përbashkët e jo si mund distancohemi më shumë, se njafma jemi distancuar njëri me tjetrin. Ta stimulojmë këta varra që kemi hapur njëri me tjetrin me lule edhe bashkëmit. Kjo është ashtu si e përjetoj unë, edhe unë për vetë shamu vim Prishtinë. Mu, unë kam këtu shokë shumë të mirë, që më duan jashtëzakonisht shumë, kaloj ko tepër të mirë, edhe kur hyp një taksi, kur më pysin që e prej Kërçove, këta thonë, oh, kam qenë refugjat Kërçov, e kam një oftat, mu më duke në thasene shumë mirë, edhe kjo mu më pëlqen dhe pranaj edhe vi këtu. Kështu që unë jam tip unifikus. Vetëse, ndoshta nevojiten më shumë kontakte me njëri tjetrin, se kur njihen njerëzit, atëherë i gjejnë më shumë të përbashkët sa dallimet. Ju duhet vini në Zvicër, edhe unë do t'ju jap shumë kontakte tani. Maqedonia do të shkojnë së shpejti se bën shtetëntar, po çfarë bëjmë ne? Ne jemi rrugën hapur, po Kosova për viza pak. Jo, ajo, por ajo do të... Viz punë, Lorik. Qati për... Viz në asë nuk jetë të apo jonë. Do të bëjmë pacient, ju thëmë, ka probleme me zemrën. E kemi thënë edhe në emision live, ka probleme me zemrën. Edhe këtit pa gjithër i do një vizë, dhe thëmë, vinë vizit gjdo një mujë. Falemderit shumë, doktor. Për fund, vetëm desha pak rreth lifestyle-i tuaj, e tim se jeni mirakli edhe për veshje, duke një bukur, zakonisht për te punës që bëni. Kjo, ndoshta është, dhe është një temë shumë tjetër, zdi sa vjet i ka Loriku, është majri se unë duket. Po, pa tjetër. Po, kur meshkujt bëjnë 25 vjetë, unë jam 25 vjeqarë, disi, ajo anglisht i thonë midlife crisis, disi i thonë Shqipë. Kriza e... Edhe se kemi dhe ne... Mes moshë. Është momenti kur... Moshë, pas moshë.
po. Mezomosha. Mezomosha. Do më thonë është mosha kur fillon blesh kabriolet, vishesh wow. Ma mirë, fillon me vrapu maratonun ende, me maratonin s'kam fillu si shifet. Ke ble kabriolet. Kabriolet kam. Do të më thonë, ndoshta është edhe kjo pak që fillon të kujdeset, sepse e vrenë që okej, koha po kalon, edhe unë nëse kam mësuar një send, edhe që duhet ta bëj më ndryshe se në fillim e thash që i kam përkushtuar atë shumë karrierës, sa që senet tjera i kam lënë anash, tash dua karrierën, mos s'kam ku më rri shumë më shumë se jam okej, po tani pjesës tjetër ti përkushtoj më shumë rëndësi, kështu që nëse është kjo veshja që dhe më knash, unë e dua veshjen, e dua dukem bukur, nuk e mohoj, për fat keq nuk dukem çdo herë bukur, po sa mundemi çat nga ajo që nga e brumi bëj maksimumin të mundshëm. Maksimum ndonjëherë nuk është mjaft, po it's okay. Unë mendoj deri në moshën 40 vjeçare është janë vitet e karrierës kur ti duhet veprosh sa më shumë për t'i shiju pastaj. Po, e vërtet është, e vërtet. Ka shumë për të folur me doktorin, do t'a pyesja për rrogat se mjekët po na shkojnë nga këtu atje, po këtë temë do t'a preki me qëllim. Do na vi përsëri doktorin në pushime, përsëri do t'a marrim në studio, ndërka që falemderoj shumë për këto përgjigje shumë sinqerta edhe për këtë bisedë të këndshme. Faleminderit që ishe pjesë e 21 gradë. Faleminderit shumë dhe me ambientin e keni jashtëzakonisht bukur, unë e niva vetëm tepër mirë dhe kjo ishte një moment ku një shatë si u bashkua me dy vendas. Faleminderit shumë, doktor, vërtet. Si shatë. Shatë jemi të gjithë. Faleminderit, doktor. Faleminderit. Falenderojmë miqtana Faris në këtë qasta, për jo.